U mbajt sot në gjykatën e lartë seanca për rekursin e Fredi Belirit, kryetari të zgjedhur të Bashkisë së Imarës, dal nga zgjedhjet e 14 majit. Gjykata e lartë vendosi mos pranimin e rekursit të tij në lidhje me lejen e posaçme për të lejuar të betohej si kryetari i Bashkisë së Imarë. Albana Boksi, Medi Biçi dhe Ilir Panda lanë në fuqi vendimin të dy shkallëve më të ulta, që kanë argumentuar se Fredi Beliri nuk mund të marrë leje të posaçme për të betuar, referuar ligjeve për statusin dhe të drejtat të paraburgosurve. Rekursi i Belirit u dorëzoi më 27 mars, pak kohë pasi Beliri u dënua nga GJKK me 2 vite burg për akuzën e korrupsionit në zgjedhje. Gjykata e posaçme ka dënuar Belirin me 2 vite burg me akuzën e korrupsionit. Bashkëpunëtori i tij, Pandeli Kokaveshi, u dënua me 1 vit e 6 muaj burg, por gjykata pezulloi dënimin me burg dhe e vuri në shërbim prove për 3 vite të ardhshme. Beliri u arrestua 2 ditë para zgjedhjeve të 14 majit me dyshimin si u dha para qytetarëve të ndryshëm në Himar në këmbim të votave të koalicionit Bashk Fitojmë.